teksa të ftuarit teksa të ftuarit zën vend në studio, po më tregoni që ka nisur debati që më përpara teksa ne flisnim për raportin mes Kosovës dhe Serbisë, por do të tregoni edhe pak durim për arsye se do të ndjekim një insert që na tregon se sipas një raporti të publikuar në Mental Health Report rezulton që në vitin 2024 të prekurit nga problemet me shëndetin mendor janë shtuar krahasuar me një vit më herët, 31% në Gjermani, 40% në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shihet një trend i tillë në të gjithë botën. Por Shqipëria ku dhe si qëndron në këtë raport, ndjekim një insert më pas të vim sërish në studio. Në botë pushtohet numri i njerëzve që vuajnë nga sëmundjet psikike, dhe në këtë përfundim ka arritur dhe raporti për shëndetin mendor, Mental Health Report. Aktualisht 31% e popullsisë në Gjermani janë prekur nga sëmundjet psikike. Kaq shumë të prekur ka po ashtu edhe në Kinë apo dhe në Tajland. Në Shtetet e Bashkuara deri në 40% e popullsisë vuan nga sëmundje si depresioni, ankthi ose çrregullime të ngrënit. Ky është rezultati i një sondazhi të bërë nga Instituti Ndërkombëtar i Sondazheve të Opinionit Publik në Ipsos. Hulumtimi anketoi 1000 njerëz nga secili prej 16 vendeve në Evropë, si Azi dhe Amerikën e Veriut për shëndetin e tyre mendor. Krahasuar me vitin 2023, vjet re se në shumicën e vendeve situata është përkeqësuar në nisje të vitit 2024. Në Francë, Irlandë dhe Meksik, numri i njerëzve me sëmundje mendore u rrit me 6 deri në 7%, në Turqi deri në 8% dhe vetëm në Filipine në vitin 2024 ka më pak pacientë se një vit më parë. Por gjithashtu, edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë deklaron se 1 në 8 persona preken prej këtyre sëmundjeve. Por sa i takon Shqipërisë, ekspertët janë të mendimit se shifrat janë pak më të larta, pasi shqiptarët nuk kanë kulturën të drejtohen tek psikologu për problematika të tilla. Ekspertët tërheqin vëmendjen gjithashtu për kapje në kohë të këtyre shenjave për të parandaluar probleme të shëndetit mendor. Sot në jetë shqiptare diskutojmë më gjatë për këto çrregullime shëndetësore, të cilat duken se janë kthyer në shqetësim për mbar shoqërinë. Ju prezantojmë të ftuarit me të cilët do të zhvillojmë bisedën në lidhje me argumentin që prezantuam. Ju prezantojmë Marcela Lekli, ekspert e shëndetit mendor. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën me juve. Kënaqësi. Jemi gjithashtu me Gentian Aslanaj, psikiatër, pedagog pranë Fakultetit të Mjekësisë, drejtori ekzekutiv i organizatës Brainstorm. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit ju për ftesën. Jemi gjithashtu me Franka Ikonomi, mentor i zhvillimit personal. Faleminderit Franka. E vlerësoj pranimin tënd. Faleminderit shumë për ftesën. Besoj i dëgjuat shifrat, raportet janë shqetësuese, shifrat flasin për një rritje alarmante të rasteve të personave të prekur me problematika të shëndetit mendor. Zonja Aslanaj, si shikoni ju situatën edhe parë në përditshmëri në praktikën e punës tuaj? Zonja Lekli. Lekli apo Aslanaj? Zonja Lekli, ndjes po nxitimin ndonjëherë për të shkuar në argumentet e thelbi na bën ndonjëherë. Do të them realisht që së fundmi arritur në mas shifrat e problemeve të shëndetit mendor, por mund të themi që janë rastet për vërtet është marrë një përqindje, por këto përqindje janë raste që janë të lindur, janë raste gjenetik, apo janë raste që janë bërë gjatë rrugës, sepse është e rëndësishme, sepse janë raste që janë të lindura dhe normalisht që është problem, normalisht që nuk është se ka një kurim të mirë fill, thjesht do marrë ndër kontrollin e një mjeku, thjesht për mos agravuar më keq shëndetit, të jetë agresiv, të jetë problematik në familje, thjesht mund të trajtohet dhe të rehabilitohet për autonominë e tij personale, për të mbështetur familjen, për të jetë i denjë për nevojat e tij. Pastaj më pas, nëse bëhet gjatë rrugës me probleme të shëndetit mendor, kalon në depresion, në angst, apo dhe në probleme të tjera që normalisht janë të çdo familje, të çdo individi kalon, çdo kush nga ne një herë në jetë ose dy kalon në depresion. Po flasim depresion në shkalla të lehta, jo në shkalla të rënda që mund të jenë me pasojë fatale. Pra të gjithë jemi të prekur një herë në jetë nga depresioni. Që jemi në depresion, ne mund të themi ne çdo ditë kalojmë depresione. Mund të jetë depresione të fshehura, domethënë të bardha, mund të them, që kemi një problem të caktuar që nuk gjejmë zgjidhje, mund të hasim me një person tjetër në rrugë që kemi një debat ose me ngritjes zërit tonë zërit, nuk kemi probleme në punë, probleme kudo.
Dhe vetë vetiu në vetë kemi atë impaktin e dridhjes së trupit, të nervave, fillojmë dhe ulërasim për të marrë dhe ndoshta për të ndëshkuar dhe palën tjetër. Dhe këto janë shenja depresionit që ne kalojmë në vetë vetë. Nuk themi në atë depresionit që ne duhet marrim ilaçe tani dhe të mjekohemi. E pra se këtu do të pak, prandaj duhet pyesja dhe doktorin ishte deklaratë fort, një herë, dy herë në jetë, secili nga ne përjeton një situatë të tillë depresioni në nivele të lehta apo jo. Doktor, ju çfarë rezulton edhe nga puna juaj e përditshme? A ka shtim të rasteve, çfarë po ndodh, apo shkojmë me të njëjtën prirje që po shkon në gjithë bota sot me shifrat larta? Në fakt është në fiziologjinë tonë normale, humane, që të kemi luhatje të humorit, gjithë se cili prej nesh në një ditë normale ka luhatje të humorit. Po sigurisht kur këto luhatje të humorit kthehen në problematike dhe persistojnë për një kohë caktuar apo shoqërohen me një po themi kuadër patologjik në mënyrën se si ne sillemi në shoqëri apo në familje apo në ambientin e punës, pa diskutim që kjo është problem. Kur bëhet shqetësuese, doktor, sepse luhati humori ne nganjëherë përdorim dhe si një term që sot si jam mirë me humorin, kemi ato uljet edhe ngritjet tona, por në ç'të rast bëhet shqetësuese që një individ më pas duhet kërkojë ndihmë? Po nëse po flasim për patologjinë e depresionit, meqense po e përmendim, pa diskutim që kur dikush fillon të humbasë interesin për ambientin përreth, fillon të rriqet dhe të izolohet më shumë vetvete, nuk i përgjigjet më stimujve të ambientit familjar apo shoqëror, fillon të kujdeset më pak për veten, të higjenizohet më pak, ndonjëherë të rriqet edhe nga ambienti i punës, pa diskutim që kjo është problematike, sepse është afektuar në mënyrë direkte stili i tij jetës. Dhe këtu në vendin ton, në kuadrët e studimin që është bërë, pa diskutim që rastet që ajo çfarë shohim ne në përditshmëri është që janë shtuar, ka një shtim të rasteve, por nuk mund të flasim dot për statistikat mirëfillta, sepse sigurisht që kjo është pastaj një element tjetër që ka nevojë edhe për më tepër le të themi studime të mirëfillta që shkojnë në anketime po sepse nga ana tjetër edhe jo gjithmonë personat që vuajnë e kanë këtë vetëdijesimin për të shkuar te mjeku edhe për të kërkuar ndihmë dhe kjo ndoshta është një tjetër arsye pse nuk e identifikojmë dot kulturën e mentaliteteve tona patriarkale, sepse ne kur shohim një person që ka nevojë për ndihmë, ka nevojë për një suport, ka nevojë për një këshill qoftë nga ana psikologjike, nga suporti social apo dhe nga ana mjekësore, ne nuk shkojmë, vërtet nuk kemi atë fuqinë që të bëjmë rregullira, por pak të një fjalë të mirë suporti që ta suportojmë. Ne thjesht e bullizojmë në forma të ndryshme. Po prishme atë stigmën për të shkuar te psikiatri një herë se jemi ne si shoqëri që e bullizojmë dhe jemi me këtë lloj mentaliteti patriarkal. Sepse ne nuk e marrim, ne mund të kemi dhe personat tonë të familjes, që ne mbajmë aq të fshehur që se ka një problem të shëndetit mendor, që mos dali jashtë familjes, sepse çfarë do thonë njerëzit? Po kjo ndodh edhe në Tiranë, mendohet se çfarë ndodh në zona të tjera, nuk e di. Zona të tjera nuk e kanë idenë fare, domethënë unë kam para disa vitesh kam punuar në veri të vendit, dhe kanë qenë disa jo disa, po shumë familje që ka pas fëmijë me probleme të shëndetit mendor dhe kurse si nuk i dërgonin tek një mjek specialist që të trajtohej, sepse trajtimi i problemeve të shëndetit mendor ka zanafillën e saj që duhet të jetë që në kohë të hershme të trajtohet. Nuk mund të trajtohet në moshën 40-50 vjeçë kur ti nuk je trajtuar asnjëherë. Dhe nuk e çoni për hir të opinionit. Absolutisht. Por ndodh diçka tjetër që është tepër e çuditshme, që mundoheshin që ta martonin dhe të krijonte një familje. Një personi me problematika të shëndetit mendor. Po pse? Të rëndë. Sepse nuk po flasim në raste ekstreme që mund të ketë shenja agresiviteti dhe nuk është i përmbajtur brenda familjes, por ka ndodhur edhe ndodh në paktën në zonat rurale, në rrethina të thella të Shqipërisë, që persona me probleme të shëndetit mendor që janë brenda familjes mundohen të martohen me dikë tjetër, ndoshta edhe pjesë si individi që është mund të jetë me probleme të shëndetit mendor ose me probleme të tjera. Dhe po pse kjo që është diçka e çuditshme që familjarët shprehen që ta martojmë se mos rregullohet. Mos çfarë? Mos rregullohet. Po. Më thon këto janë disa tipologji shqiptare që më thon doktor, janë reale në vërtetë. Nuk kuptoj, kjo është një informacion që është pa dije. Në çdo rast janë prapë sporadike, nuk mund të flasim, në raste mendoj që i përkasin një numër jo shumë të lartë sepse ajo që unë mund t'ja them me zonja Lekli referohet rasteve që ka kaluar në veri të vendit, ka punuar para do vitesh. Pa diskutim, por ajo që unë mund t'ja them me bindje dhe që vëmë re një ndryshim të madh janë brezat e rinj, sepse stigma është shumë e lartë në shoqërinë tonë, po sikurse edhe zonja e tha, pa diskutim stigma është shumë e lartë, por të rinjt kanë një
tendencë shumë të lartë për të konsultuar, për të marrë një këshillim me psikolog, për ta folur problemin e tyre dhe ndonjëherë shkojnë deri aty sa marrin edhe informacion nga interneti. Ndonjëherë e vetë diagnostikojnë veten nga interneti që kjo le të themi nuk është diçka korrekte, por është le të themi një tentativë për të përgjetur shpëtim në një moment caktuar për atë lloj ndjesie ankthi apo frike apo depresioni apo fobie që mund të kenë. Pyesi pak edhe Frankën, si e shet të gjithën këtë edhe për faktin që studimi Franka tregonte se më të prekurit dhe tendenca ose prirja më e madhe në Europë dhe në Amerikë ishte nga mosha 18 deri në 24 vjeç. Kjo na bën shumë përshtypje. Franka, si vjen optikën tënde? Nuk është se më bën shumë përshtypje në fakt, sepse po mendoj kontekstin, sepse në kohërat tona kjo gjë po lulzon kaq shumë në botë. Po. Do thoja që e gjithë procesi është i depozitim një proces i shumë rasteve që ne kemi të akumuluar dhe jo të adresuar dhe jo të zgjidhura, që nga rastet më të vogla akumulon dhe vjen një pikë që gjithë bllokimi emocional, gjithë ngarkesa, tensioni psikologjik do shpërthej diku. Po mendoj që tek të rinjt ndikon shumë fokusimi në rrjetet sociale, imazhet që ata po marrin dhe se si ato po e shikojnë veten e tyre, krahasimi vetes tyre, po nga ana tjetër fokusi shumë i lartë në rrjetet sociale ty të largon nga dinamizmi natyral i jetës dhe të marrësh me gjëra që janë realisht zakone të shëndetshme për ty. Dhe në momentin që ti fokusin e ke vetëm në telefon, që është komplet prokrastinime, që është komplet ajo shkëputja nga realiteti, ti je në gjendjen më të ulët të sistemit operimit të sistemit nervor. Nuk je në gjendjen e parë të angazhimit social që ti merresh me njerëzit, je kurioz, vendos objektiva, ke vullnet, je i motivuar, je komplet ne që merrem me telefonin, që jemi në scroll, jemi komplet në pjesën e shkëputjes apo të shutdown. Franka, kam një kuriozitet, sepse pyeta... Ajo është në bën vulnerabël, vetëm drita celularit ndikon në rritjen e depresionit. Kështu që janë studime të bëra, kështu që unë mendoj që fokusi në teknologjinë dhe mos përdorimin në mënyrën e durë të saj, marrja e kohës, sepse koha aj që është, tetor është gjumë, tetor është puna apo fakultet, ngel tetor është tjetër, dhe sa ore kemi ato kohën vetëm në rrjetet sociale për një produktive. Dhe një individ i cili nuk është produktiv, është një individ i stresuar, sepse ne jemi të prirur të avancojmë dhe të shkojmë përpara. Po më pëlqen shumë Franka që të flasim me zërin e përvojës dhe doktorin edhe zonën Lekli e pyeta pak më herët nga puna e tyre, çfarë kanë rastisur. Me ty çfarë ndodh në punën tënde të përditshme? Ka patur një rast që ka bërë më shumë përshtypje, që kanë kërkuar ndihmë tek ti, që ka patur një problematikë dhe që e befasuar nga shumë elementë ose faktor? Mënyrën e punës time unë e kam edhe për të gjithë publikun, sepse është prezenca online që e kam në platformë. Po, kur të shkruajnë online, se e kam më të thjeshtë, se sa të drejtojnë fizikisht tek një psikolog, tek një psikiatër. Dhe nga ana tjetër, sa janë të predispozuar të shprehen edhe të kërkojnë ndihmë tek ty si mentor e zhvillimi personal? Në fakt, ajo se çfarë shikoj unë duke e dhënë, sepse prezenca apo mënyra se si është roli im apo si e kam ndërtuar unë prezencën time, është që unë jap shumë material falas gjatë gjithkohës me programe, falas, të cilat janë në YouTube. Dhe ka njerëz, si po ja thoja zonjës më përpara, që ka njerëz të cilët unë nuk kam komunikuar asnjëherë ose kam drejtuar bëj këtë program, një këshill, një orientim, ato kanë punuar me veten dhe kanë qenë në raste vetvrasje që më kanë ndaluar në rrugë, depresioni shumë të rënd, bllokimi, dikush më shkroi dje dhe më tha kam 2 vite që nuk ndiej dashuri për djalin tim dhe për burrin tim, dhe po bëj programin e lutjeve, që kam bërë një program shpirtëror, sepse punoj edhe me pjesën shpirtërore të besimit në fuqinë e vetes për të aktivizuar dhe në lidhjen me Zotin, dhe tani un po filloj dhe po fliste me një ton ishte aq pozitiv, aq me shpresë, nuk kishte fare si një person që realisht është në depresion, në çështë të kishte një diagnostik. Pra në rastet e vrasjeve të depresionit, pikërisht me programin tënd, kanë mundur që të jenë më pozitive dhe ta tekalojnë të gjithën këtë. Ne jemi kanale të cilët i ofrojmë njerëzit, po fund puna është se çfarë ti je i gatshëm. Në fund fundit ka dy diferenca. Në dorë të individit. Sa i gatshëm je ti për ta bërë këtë lloj gjëje, edhe në momentin që ne jemi shumë të mbyllur në atë fluskën tonë, në atë ngjecjen tonë, duhet vinë një moment gjithë secilin prej nesh, se nuk është çështja vetëm në rastet të cilat janë shumë madhore, secili prej nesh ka stres, jam shumë dakord, jo vetëm 1-2 depresione në jetë, unë mendoj shumë secili i kalon ato depresionet e lehta apo ato luhatet emocionale, po mund të jetë edhe i rënd, shumë i fortë i zgjatur në kohë dhe të jetë i pavetdijshëm që po të ndodh, se ne nuk duam ta pranojmë që ne po na ndodh diçka e keqe, sepse duam mbajmë imazhin që unë jam i fortë i fuqishëm, po ndërkohë ajo nga mbrapa neve po na e minon komplet mirëqenien
tonë psikologjike, emocionale dhe shpirtërore. Doktor, me programin e lutjeve, tha Franka pak më herët, sa mundet, sepse është në dorën e gjithë secilit, tha Franka që sa vullnet ka për t'ia dalë, mjafton vetëm kaq në situata të tilla? Absolutisht jo, nuk mjafton, sepse pa dhe gjim rastin që çdo personi që ka problematika të tilla madhore, siç mund të jenë tentativat apo dëshirat për të vërë veten që është shumë e madhe, ti kërkojmë që ti drejtohet specialistëve në kohën e dur. Ne sigurisht kemi shumë në dorë për ta përmirësuar veten tonë, pa diskutim që çdo lloj programi dhe çdo lloj mënyre për ta motivuar veten, për gjetur forcën në vetë është shumë i rëndësishëm. Po në të tilla situata, sidomos në rastet që janë të tilla madhore, ku hyn në lojë edhe elementë të tillë siç janë tentativat e suicidit apo situata edhe më të rënda, pa diskutim që duhet i drejtohen specialistëve dhe ka nevojë për të marrë terapi, pasi ka një sër diagnozash, le të themi, që duhen parë dhe diagnostikuar në kohë dhe trajtuar në kohë. Çfarë po e sjell gjithë këtë situatë, zonja Lekli? Si që të përmëndi dhe vajza, pak më parë, normalisht që ndikimi rrjeteve sociale, unë e kam diskutuar shpesh, kemi bërë dhe trajtime pa fund. Tësë kemi vetëm të rritët, nëse një i rritë dhe 25 vjeç. Target grupe të ndryshme, po kapim të mishën në rrasin në Amerikë 18-25, mosha më kulminante e të rrinë. Të rinjve. Pastaj po kapim edhe pjesën tjetër të, sepse janë dhe moshat mbas 40 vjeç, 35 deri në 50, 50 deri në 65, sepse po të bëjmë një hulumtim të vogël që ka ndodhur problematika të depresionit të shkallës së fundit që kanë arritur dhe të marrin jetën, kanë qenë në këto mosha. Nuk kemi parë deri më sot, paktën nga eksperjenca ime, nga raste që unë kam trajtuar, të ketë qenë një i ri, 20, 25 vjeçë që ka arritur të japë fund jetës nga depresioni. Ka qenë persona 40, 50, 55, 65, dhe më thënë ka qenë deri diku midis moshës së dytë dhe moshës së tretë. Ka një shpjegim e gjitha kjo? E para njerë mund të jenë problemet familjare, mund të jetë dhuna në familje, sepse si që kanë dhe kanë ndodhur, kanë probleme në qift, ekonomia, dhe më thënë janë shumë gjëra, për shtatëshmëria me çdo vit që ndryshon jetesa e çdo kujti nga ne, përballja me një problematik të re në familje, përballja me një ardhje të re në familje kur bëhen prindër për herë të parë, apo për herë të dytë, dhe më thënë janë shkaqet janë të shumëta, nuk mund të themi dot që është një, është kjo. Janë të shumëta. Pastaj dhe më pas është edhe çështje emocionale dhe karakterit të çdo individi sa i fortë është për të përballuar ndryshimet e jetës. Kemi raste që janë tepër të dobët dhe normalisht kalojnë shumë lehtë në depresion. Kemi dhe persona që kalojnë shumë fortuna në jetë dhe janë shumë të fortë. Janë shumë të fortë. Franka, doktor, në lidhje me këtë, me pjesën se sa mundemi ne të ndiejmë që jemi të fuqishëm për ta përballuar diçka vet, jam shumë dakord me pjesën. Unë në fatikisht un jam pionere e fuqisë vetes. Dhe fuqisë vetes dhe lidhet me fuqinë brëndshme që individi ka. Për mua, çdo kush mundet t'ia dalë. Unë gjithashtu punoj një me një me klientët e mi, por unë fillimisht jam këtu duke u ndjekur nga shumë individ, me shumë njerëz dhe dua që t'ia jap një fuqinë që ju mund ta bëni vet. Dhe jam njëkohësisht që ti edhe në situatën më minimale, një stres, punë të kesh, një heqje nga puna, shko bëj 4 seanca të psikologu, jam edhe për këtë. Liroje veten, hajde tek një mentor, bëj edhe këtë gjë, por unë dua ta jap fuqinë dhe fokusin tek fuqia e vetes. Por ajo se çfarë doja të thoja në lidhje sepse ndodhte 40-50 vjeçarët, ndjen nisa një le të themi një mentorim të ri me një person dhe thoshte që në ngarkesën e asaj që ka më shkojnë mendimet për të bërë vetvrasje. Nuk është se të bëj attempts, pra përpjekje, po më shkon. Dhe duke bërë terapinë e kuptova që ajo nuk donte që të thelbi nuk ishte frika se do vriste veten, por frika që do vriste veten ishte mekanizmi i saj mbrojtës, që ajo nuk arrinte të përballonte dhimbjen emocionale që i shkaktohej nga familjarët e saj, sepse ajo ishte trauma e saj e fëmijërisë. Prandaj gjërat janë aq të thella sepse dhimbja e madhe që kishte përjetuar duke qenë vetëm, nuk e kishte mbajtur dot, ajo është depozituar që thash është një proces, e depozituar, depozituar dhe për gjën më të vogël që ty gati mund të të heqë nga puna për shkak të një keq kuptimi, gjykimin e të tjerëve ajo e merrte aq të madhe se i prishe imazhi i vajzës së mirë që kultura shqiptare e rrethinave i ka adoptuar, që nëse ti nuk je vajza e mirë, atëherë ti nuk je më e dashur, ti nuk je më e pëlqyer, ti nuk je më e
pranuar, dhe të gjithë këto frika dhe gjithë kjo gjë i aktivizoi thë umë mirë i shkonin mendimet e mendjes. Prandaj ka të bëjë edhe shumë se si e kemi fëmijërinë të ndërtuar, se sa më shumë trauma, ajo nuk ka ndërtuar një sistem të qëndrueshëm nervor që unë t'ia dal mban më shumë në jetë, që nis që nga fëmijëria dhe pastaj normalisht aty fillon edhe thelbi e një terapie në momentin e parë që shkon te psikoterapisti, psikologu apo dhe te psikiatri, domethënë normalisht në momentet e intervistimit kapet komplet edhe zanafilla e që në momentin që ke ardhur në këtë jetë, problemet familjare, për të kuptuar, domethënë kjo është diçka që njihet në fushën e shëndetit mendor të psikologëve dhe psikiatrëve. Dhe për ta mbyllur diçka, për ta mbyllur me një koment shumë shkurt nga ana juaj, jemi në këtë situatë, po ku priremi të shkojmë me këtë shifra? Priremi të shkojmë në një shoqëri që do vijë gjithmonë dhe më shumë dhe do bëhet më e dobët përballë stresorëve të jetës dhe më e mundshme për të prekur nga shëndeti mendor. Dhe mesazhi jon është shumë i rëndësishëm, drejtohuni specialistëve, mbani lart nivelin e komunikimit me familjen tuaj dhe përpiqeni që t'i kaloni gjërat, le të themi, me një prag sa më të ulët të stresit, të ngarkesës emocionale etj. Etj. Dhe e mbyllim me këtë mesazh, doktor. Faleminderit, e vlerësoj shumë pranimin tuaj dhe gjithë këndvështrimet që sollët mbi këtë. Kthehemi në fakt që gjithmonë vlen për të trajtuar. Faleminderit. Edhe dha mesazhe shumë të rëndësishme. Ju përshëndesim. Takojmë nesër dashamirë. Mirupafshim. Mirupafshim.